Ministri Brendshëm Sajmir Tahiri ishte në Shkodër ku prej 3 ditësh policia po zhvillon një operacion masiv në zonën e Dukagjinit në zgjesimin e bimëve narkotike. Ministri Tahiri zhvilloi një takim pune në drejtorinë e policisë së qarkut Shkodër me drejtuesit e policisë së shtetit në lidhje me curinë e aksioneve të policisë në zonat e thella malore të Shkodrës për zgjesimin e bimëve narkotike. Ne jemi shumë vendosur që këtë operacion ta mbyllim me sukses. Ashtu siç jemi shumë vendosur që luftën kundër krimit organizuar dhe trafikut lëndë narkotike ta çojmë deri në fund. Kemi trashëguar një Shqipëri të mbjell çdo pëllëmb me drogë. Dhe jemi mjaft vendosur ta pastrojmë njëherë mirë Shqipërinë nga zaptimi i çdo hapësire të gjelbër dhe të mbjell me lëndë narkotike. Po japim fund njëherë mirë praktikës deritanishme që njihej botërisht, që e njihet Shqipërinë botërisht si vendi i lulëzimit të lëndë narkotike. Ndërsa drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Didi u shpreh se deri tani janë zgjesuar rreth 45.000 rrënjë kanabis dhe nëse do të ketë të shtëna me armë policia do të përgjigjet. Didi u shpreh se operacioni në Dukagjin është më i vështirë se në Lazarat për shkak të terrenit të thyer malor. Për personat arrestuar nuk kemi ende asnjë, por kemi persona që kemi të dyshuar që kemi filluar procedimin policor dhe në bashkëpunim me prokurorin mund të fillojmë dhe procedimin penal. Përveç të shtënave, keni patur probleme të tjera në terren gjatë identifikimit dhe asgjësimit të lëndëve narkotike? Jo, s'kemi pasur asnjë problem. Përveç pultit do vazhdohet në komunën e tjera direkt? Patjetër. Por pas disa. Patjetër, direkt në vazhdim. Operacioni në vazhdim mbaron në një komunë e Rrobës. Po, këtë t'ia lëm ditës të nesër me gjithë mësoni. Operacioni i policisë në zonën e Dukagjinit është aksioni më i madh që ka zhvilluar policia e shtetit pas ndërhyrjes në Lazarat. Aktualisht në Dukagjin janë duke vepruar rreth 160 forca policie, si grupe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, Reneas me mbulim nga ajri me 3 helikopterë.